Përgjatë 3 ditve të kësaj fundjave, qyteti i Durrësit dhe pishina Tajdafa do të mirëpresin turneun ndërkombëtar të notit Kupa Teuta. Një aktivitet ky që organizohet nga Klubi i Notit Teuta, Federata Shqiptare e Notit dhe Federata e Sporteve të Ujit e Kosovës. Për shkak të një treguesi të veçantë, që është matja e kohës së garave në mënyrë elektronike, Kupa Teuta është i vetmi aktivitet i sportit të notit që njihet edhe nga Federata Ndërkombëtare e Notit. Është Federata e Sporteve të Ujit e Kosovës ajo që ka mundësuar për të dytin vit radhazi vendosjen e sistemit elektronik të matjes së kohës së garave. Klubi i Notit Teuta dhe Federata Shqiptare e Notit janë duke bërë përgatitjet e fundit që ky aktivitet të organizohet sa më mirë dhe që Durrësi dhe aktivitetet shqiptare të Notit të hyjnë në kalendarin e aktiviteteve të njohura ndërkombëtare. Është aktiviteti i parë që njihet nga Fina, megjithëse ne zhvilluam një aktivitet vjet po në këtë kohë në pishinën e Durrësit. Ai u quhet si aktivitet mbarkombëtar ku bënin pjesë vetëm dy shtete, domthonë Kosova dhe Shqipëria. Kurse këtë radhë është një aktivitet i cili njihet në shfutur në kalendarin e Finës dhe quhet që aktivitet ndërkombëtar, do marrin pjesë përveç Kosovës dhe Shqipërisë, do marrin pjesë edhe shtete tjera në këtë aktivitet. Është një risi, është gjë e mirë për sportdashësit dhe për sportistët shqiptar, do bëhen gara shumë korrekte, shumë të bukura. Unë i ftoj gjithë popullin e Durrësit, megjithë ka pasur traditë, me unë që unë kam qenë dhe notar që kam notuar para 40 vjetëve, ka pasur traditë sportin e notit. Unë them t'i rikthehet prapë qyteti i Durrësit dhe sportdashësit dursak të vinë ta ndjekin me kënaqësi garat e notit të cilës zhvillohen në qytetin e tyre. Është e mirë që të zhvillohen aktivitete, duke edhe me iniciativën e Federatës Shqiptare të Notit. Vjet kemi bërë një aktivitet goxha të mirë mbarkombëtar. Këtë vit është Kupa Teuta që organizohet, është aktivitet ndërkombëtar, sepse është dhe me pjesëmarrjen e Maqedonisë, përveç Shqipërisë dhe Kosovës, dhe mendohet që të vazhdohet kjo traditë çdo vit. Edhe kjo ndikon shumë në afrimin e të rive në sportin e notit, sidomos dhe niveli i këtij aktiviteti do jetë në nivel ndërkombëtar, sepse është pishina është me përmasa olimpike, gjyqtaria do jetë elektronike dhe do jetë, besojmë që do ketë dhe shumë interes nga shikuesit, nga sportdashit dursak dhe do dalë një aktivitet, shpresojmë që dalë i përkryer. Në gara pritet të marrin pjesë më shumë se 200 notar të moshave dhe stileve të ndryshme. Organizatorët kanë vendosur që krahas medaljeve, fituesit e garave individuale të shpërblehen edhe me çmime, të cilat variojnë sipas grup moshave nga 50 deri në 300 euro, ndërkohë që klubi fitues do të shpërblehet me 800 euro.